Fillimin e vitit të ri shkollor, 100 shkolla në të gjithë Shqipërinë do të pajisen me laborator të teknologjisë së re. Fëmijët e klasës së parë do të mësojnë një lëndë të re, atë të kodimit. Këta fëmijë, së bashku me ata që po ndjekin kodimin si një lëndë ekstrakurrikulare, do të jenë ata që do të hapin rrugën për Shqipërinë e teknologjisë. Por a janë gati fëmijët e klasës së parë në gjendje të përballojnë një lëndë të re? Kadri Manaj, ekspert IT, thotë se integrimi i kësaj lëndë në arsim, që në moshën ku fëmijët janë dhe më kurioz, është nismë pozitive, por nuk duhet të futet si lëndë mësimore. Për fëmijët, kjo përkthehet në trysnim. Kodimi është një gjuhë, ashtu si gjithë gjuhët që ne përdorim, por nuk është e folur, është e shkruar dhe bën që të funksionojnë dhe veprojnë të gjithë pajisjet digjitale ndërmjet tyre. Sistemi arsimor dhe fëmijët nuk duhet të kenë detyrime nga njëri tjetrit apo vlerësim që mund të bëjë sistemi arsimor ndaj këtyre fëmijëve të cilët duan të mësojnë programim pasi ushtrohet një trysni e tepërt mendoj. Manaj thotë se kodimi mund të përshtatet për këtë moshë në formën e lojës. Arduinot janë pajisje ose mikrokontrollerët të cilët janë lehtësisht programueshëm nga fëmijët, që mund të ndërtojnë për shembull robot, mund të ndërtojnë sensorë të ndryshëm. Ndryçim Mehmeti, ekspert arsimi, shprehet skeptik në lidhje me realizueshmërinë e këtij programi për një sër arsyesh. Përmes kodimit zbërthehen shumë gjëra, aplikacione etj etj etj. Futet në moshën 9 dhe në 13 vjeç dhe gradualisht. Ti ota futesh në moshën 6 vjeç ku ai nuk di asgjë. Ne kemi arruar ngarkesën që do krijohet. Pra në klasë të parë do bëj anglisht, në klasë të parë do bëj gjuhë shqipe, në klasë të parë do bëj edukim qytetar, në klasë të parë do bëj muzikë, në klasë të parë do bëj fizikultur, në klasë të parë do bëj matematik, në klasë të parë gjuhën e kodimit. Tani si do ta përballoj? S'kemi mësues të trajnuar dhe nuk dim shkollat ku do të pilotohet. Në letër kemi projekte shumë të mëdha. Puna është në realitet si i bëjmë projekte. Edhe prindërit mendojnë se fëmia do të jetë mbi ngarkuar me një lëndë të re që në klasë të parë. Unë besoj se është shumë i ngarkuar për fëmijët. Gjë që vetëm si i rëndon, ana mendore.